Gjirokastra po zgjerohet drejt avioturizmit, një sektor i ri turizmi që pritet të sjellë risi dhe tërheqje për vizitorët. Në kuadër të bashkëpunimit të aerodromit të Gjirokastrës dhe Aeroclub Sibari Fly nga Kalabria në Itali, aktivitetet e para promovuese kanë nisur për zhvillimin e turizmit ajror me qëllim kthimin e aerodromit të Gjirokastrës në një qendër rajonale të turizmit dhe të sporteve ajrore. Aerodromi i Gjirokastrës është i vetmi në Shqipëri i certifikuar për aktivitet turistiko-sportive dhe synon të zhvillohet përmes këtij binjakëzimi duke krijuar ura bashkëpunimi me Kalabrin dhe rajonet të tjera italiane. Përveç zhvillimit sportiv dhe aviacionit civil, ky partneritet pritet të fuqizoj edhe lidhjet kulturore dhe shkëmbimet turistike mes dy vendeve. Kjo është një nismë shumë rëndësishme. Shpresoj t'je dita e pare e shumë të tjerave që avion italian të vinë të vizitojnë këto vende të mrekullueshme. Kemi hapur dyert për fluturimet ndërkombëtare në këtë aeroport, një nismë që do të ketë ndikim të ndjeshëm në zhvillimin e turizmit në Gjirokastër. Për herë të parë në aerodromin e Gjirokastrës do të funksionojë shërbimi doganor dhe AI policor për fluturime ndërkombëtare direkt. Sipas Bashkisë Gjirokastër do të jetë dhe shërbimi polici dhe shërbimi dogan. Pra, me këtë linjë të re që Gjirokastrës i shtohet, do të them që i shtohet një hapësirë re, një dritare e re për të komunikuar me botën. Ky hap i ri do të lehtësojë mbërritjen e avionëve nga Italia, duke i ofruar Gjirokastrës një potencial të ri në zhvillimin e aviacionit turistik.